parë, bëri Partia Socialiste një këshillë politike. Qartësoi një herë për gjithmonë për të gjithë opinionin publik, të tërë shqiptarët, të gjithë ju si votues, që çështja e listave të hapura, zelli për të folur për to, ta shtyllur në sondazhet të shqetësimit të opinionit publik, ishin thjesht një farsë, një alibi që vjen erë të qelbur dhe kishte të bënte vetëm me një çështje, me heqjen e koalicioneve në kushtetutën e Shqipërisë. Propozimi ka qenë shumë i qartë dhe i prerë. Po, në kushtetut të ndryshoj përcaktimin për listat e mbyllura, pra ato të hapura, një fjali e vetëm është në kushtetut, dhe vazhdojmë përpara në realizimin e këtyre listave të hapura, megjithëse ka një zell dhe një dëshirë kaq të madhe. Pra propozimi shumë i qartë dhe shqiptarët duhet ta dinë. U tham dakord që të ndryshojmë kushtetutën, që listat e mbyllura të bëhen të hapura. Porse, pati vetëm një pozicionim. Një jo absolute dhe për t'ju dhënë një detaj më shumë, zoti Gjiknuri që në fillimin e mbledhjes propozoi që ne të mblidhim 28 firma nga deputetët e kuvendit për të depozituar nisma. Pra, ju lutem të mbaroj. Pra, 5 qershori u depozitua sipas marrëveshjes politike me nismën e deputetëve, sepse kjo është dakordësia e këshillit politik. Nuk kemi ne që do mbledhim firmat e deputetëve. Janë ata që kanë marrë përsipër turen në tavolinën e këshillit politik, të marrin vendimet të përbashkëta. Pra, 5 qershori u depozitua, ndërsa për të ndryshimin e kushtetutës ne u sugjeruan 28 firma. Për të qenë të drejtë për drejtë. E gjithë kjo ishte një farsë për të zhbërë e për të dëmtuar 5 qershorin. Opozita ka qenë e qartë me alternative, me propozim, pra në funksion të asaj për të cilën u fol gjatë e për të cilën Edi Rama erdhi në Këshillin Politik për të bërë farsën dhe demagogjinë e radhës, pasi të thuash që unë dua 28 firma, do të thotë që nuk diskutoj. Gjithë diskutimi i të tërë propozuesve, majtas djathtas, asi të doni, qendra ku të doni vendosini, ishte vetëm për të bërë freskë Edi Ramës për të hequr koalicionet të cilat përcaktojnë kushtetutën. Është e qartë që ky propozim është një detyrim i rëndë mbi kokën e mbanëqarancës, detyrim i pakapërcyeshëm. Ky propozim ju është bërë njohur partnerëve ndërkombëtar anëkënd Evropës dhe për te oqeanit, për të kuptuar që të gjithë që këtu ekziston një person si Edi Rama që ka vetëm një ide në kokën e tij, të zgjedhë që nuk i fiton ti shkatërroj, sepse sigurisht humbja është dita e gjykimit të madh për të, dhe këtë gjykim të madh ai nuk e duron dot, se s'ka si e duron dot, së bashku me përfaqësues të tij këshillin politik, të cilët kanë peshë dhe janë shkaktarë të mëdhej që ne detyrohemi të flasim për zgjedhjet sot, se janë ata që i shitin dhe i blenë zgjedhjet. Përfundimisht, shqiptarët panë se si mund të përfundojë një nism e njeriu që vjedh votat, e flet emër të popullit për votat për listat e hapura, dhe i gjithë refuzimi do të thotë një përgjegjësi shumë e madhe para shqiptarëve, se i gënjeu dhe i mashtrojmë listat e hapura. Pra si ka fare atë objektiv, qytetarët shqiptarë të bindet na dëgjojnë që këtu, që s'ka këtë Edi Rama, ka vetëm të merrin e koalicioneve dhe të humbjes së sigurt në zgjedhjet e ardhshme. Zoti Vasili, do të kërkoni firmat e atyre që anulën në karriget parlamentare? Ne jemi në këshillin politik dhe propozoj të bëjmë dakordsi, kemi gjetur dakordsi si 5 qershorë, majoranca në përputhje me atë që ka marrë përsipër 14 janar dhe ashtu siç veproi edhe në 5 qershorë, duhet veproj sërish për të shuar përpara një dhunim dhe një shqyre dhe bërë copa kushtetutës, e cila po ndryshohet për 6 ditë, kur na u deshën 6 muaj për ndryshuar kodin elektoral. Pra, mbeti të fiksoni në mendje dhe mos u merrni me pyetje boshe, po merrni vetëm me çështje themelore. Kushtetutën duan ta ndryshojnë në 6 ditë, pasi 6 muaj na u deshën për të caktuar kodin elektoral. Faleminderit gjithë. Faleminderit. Allez, on va.